Ti qa po thonë tezën, në 7 ditë shko me shalica, që se s'din, unë po të regoj. Me shalica është aja që e bën zalën që marën shpijen, që bën rakatak, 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 që shtu je boti, e pare pik. E dyta, bustë e mija, dush mi dhëm pare, e mi pagu, mi ndresh bustë mirë mi bo. E bustë e tua përmeno pela kur të pshurë, të më falë një shprej, edhe hapa atësa në qështu t'ju mbo bustë e tua, si kur pili pelë. E treta pik, qika normal t'ka vetë, a me bo një foto me ty në rrugë. E ti e që pëshën qikë, u pako në gjemëni kryta kishin hek qikët, po ta në vëgjis nese, atë në vëgjis ndryshe. E ti e teze, krejt Kosove në kësh përla me pyrë, e kësh përla Zvicërën, Frankfurtin, e ta shi hiqë të më bo këshim interesant. E dhe e pësham pyrë, a dishka, dhe e pësham.